O Eri, kishim një version të shkurtër të këngës. E Njifër ka aq mirë skenën sa e pushtoi, shkoi në çdo kënd të skenës. Bravo Eri, bravo. Jam i lumtur që çuna të tillë vinë në program. Pak më gjatë o Eri na e lën gjysëm. Un kam një pyetje për ty që këta sigurisht harruan ta bëni dhe do i zbritet nga rroga. Çfarë punë bën për ditëshmëri? Aktualisht punoj si krye kamarier. Të kamarier, bravo. Bravo. Përshëndesim gjithë çunat që punojmë. Nuk kam turp të punojmë. Për mua puna kamarierit është një punë fisnike që sjell të ardhurë 2 orë. Edhe nuk është për turp punosh kamarierit siç e thon disa. Është punë ndershme, ti bravo qof. Bravo. Do më thuash ku punon që të vit dëgjoj këngën edhe. Kur paguash Kirol Alek të sponsorit, mund të thot ku punon. Të lutem, dua. Dua një zgjidhje urgjente për djalin Eriola. Jemi 3 minutë, mersi që keqë minutazhin, si personi më i vjetër në thonjza nga grupi në IDL. Me ritmin që na dha dhe alegrin, ne si stafi të djelës, mendojmë që të ndihmojmë të bësh klipin tënd të parë video music. Je lumtur më. Dhe ama me një kusht. Hap rrjetet sociale si që tha Franqi, bëj coverat edhe klipi dhe do jesh kudo verës që vjen. Shumë faleminderit. Ja, pra zgjidhje të tilla duam në Pafiltra Eri. Shumë faleminderit. Do ta shohim klipin tënd javës që vjen në program. Të falenderoj shumë që ishe në Pafiltra. Durojm shumë suksese. Ndërkohë, faleminderit. Dua të flas pak me Shqipen. Me Shqiponjën në këtë program. Shqipe, kush të ka mërzitur ty? Askush më Ronaldo. Ti shumë mirë sot. Çfarë ke ti? Jam shumë mirë. Ta ka thyer dikur zemrën? Ta ka lënduar? Hap ju shoqënisë Shqipe, se ne ta zgjidhim hallin. Nuk e di vetë rekomandimet tona. Shqipja hallin më të madh e ka zgjidhur disa kohë më parë te klinika e syve me doktorin e shkencave Nadon Qafa, Universal Eye Hospital. Doktor Nadon. Sepse të kesh syze është një hall. Por ky hall zgjidhet duke hequr shumë shpejt në Universal Eye Hospital, spitali më i famshëm për eliminimin e syzeve në Shqipëri, tashmë ofron metodat më moderne të okulistikës. Në pak minuta, fal metodave femtoelastik dhe Smile, ju mund të korrigjoni 100% shikimin tuaj, pra nuk keni më nevojë për të mbajtur syze. Tashmë është vërtet, pra siç e thash, ju mund të hiqni syzet vetëm me 1700 euro. Më lirë nuk bëhet. Mund ta gjeni në Instagram në ueh.al ose dr.nadonqafa, që është pra doktori i shkencave, apo në numrin e telefonit 069 60 20 011. Universal Eye Hospital si e dritë në sy tuaj. Me këtë ritëm, humor, energji ftojmë personazhin e radhës me një super duar trokitje. Mirë se vjen në program. Përshëndetje, si jeni? Sa i buzëqeshur o zot. Duke shumë i lumtur. Si quhesh? Përshëndetje, unë jam Luis Sheta. Mosha ime është 19 vjet. 19 vjeç. Dhe vi nga shumë gjëra. Ç'do të thon, vi nga shumë. Na i shpjegoj çiksa që të na informosh për çfarë të këshilloj. Çfarë halli ke? Atëherë, un jam një nga personat që jam rritur pa kujdes prindëror, në fakt. Jam rritur në institucionet e shtetit shqiptar. Dhe në qytetin, në çdo institucion ku kam jetuar un, tek un dhe çdo mikimi është bullizmi. Janë disa gjëra jo të duhura. Je rritur në Tiranë apo në ndonjë? Jam rritur në qendrën pesë të madhe, që quhet Rezedielli. Pastaj kam ikur në qytetin e Shkodrës. Po këtë
bullizmin e kanë ndjerë në shkollë apo e kanë ndjerë në shkollë, në qendrën sociale edhe në rrugë ndodh. Mund të pyes për rrethanat e prindërve tuaj, domethënë si ishte situata juaj që përfunduat në jetën e atëherë me datë 28/12/2004 në orën 12 të natës unë kisha lindur më saktë. Dhe me çfarë jam informuar, mamaja thonë që vuan nga shëndeti mendor. Okay. E kishte braktuar, e kishte braktisur babai. Dhe fatkeqësia ime ishte që të shkoja të jetoja në jetimore. E kuptova. Ti i njef prindrit e tu? Ka ditur domethënë që të krijosh të paktën okay me mamin, atëherë një kontakt me babin ose me familjarët? Prindërit i njoh në fakt, me mama nuk flas fare sepse e urrej. Okay. Sepse është diçka që nuk ja fal dot. Dhe sa herë që e shikoj në rrugë, në fakt u ndryshoi rrugën. Nuk ja fal dot këtë gjë sepse nuk është se jam vetëm unë personi. Jemi edhe tre vëllezër të tjerë që po rriten në jetimore. Dhe ti jeton me ta sot? Unë sot jetoj në Tiranë, faleminderit Zotit. Këtu më ka bërë forca ime, dëshira ime që të vinë në Tiranë. Ti jeton me vëllezërit apo jo, jeton vetëm? Unë jetoj në qytet studenti në Konvikt. Cili është qëllimi jot që ka ardhur në mision? Kush është qëllimi? Atëherë, qëllimi im është që të jap disa këshilla në fakt me bullizmin. Okej. Okay. Mm-hmm. Ku konsiston bullizmi kundrejt teje? Çfarë të kanë thënë kryesisht, pra, me çfarë janë marrë? Atër janë marrë me shumë gjëra në fakt. E para është që bullizmi në shkolla ekziston shumë dhe unë jam një nga ata personat që më kanë sharë në shkollë. Për çfarë? Sepse ti je një person i pari pa kujdes prindëror, no, që nuk ka kush kujdeset për ty. Pra fakti që ti vjen nga jetimore të ka bërë të bullizohesh në shkolla. Në shkolla të ku kam studuar. Po kjo vjen nga shokët e tu apo nga mësuesit? Nga e gjithë shkolla, duke filluar nga klasa ime, duke filluar dhe mësuesit. Po, si, Luiz, si të bënd të ndihesh ky fakt që ka qiri mban në supe një peshë ka qëtë mave? Në fakt, ky fakt më streson pak sepse më mërzit brenda vedit. Nga njërë anë edhe qaj nga halli që kam, ose është e përditshme. Pra rasti që siç the ti pak më parë që unë isha shumë i lumtur. Të pash solar, të buzqeshur. Unë jam gjithmonë i lumtur. Mua çdo fjalë tani kam marrë mësim nga jeta më saktë. Është